Përshëndetje të nderuar. Në Roma, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje të nderuar shikues. Juve që jeni mbledhur para ekranit, gjithashtu edhe juve që jeni drejt për së drejti këtu në emisionin tani më të shikuar në media tona, Super Nina! Bravo! Po, falimderit. E ne s'thojnë me t'lidh dikush, vjen dikush edhe t'zgidh. Skiftera, e pate me mua, me politikën. Edhe ty, edhe politikën. Jo, sa i përket me e skifter, ti e di shumë mirë çfarë drejtori kem, është tipik asi gjerman, që çdo punë e don 100% të sigurt, me mentor Shala, drejtori i Radio Televizionit Kosovës. Ai ma dha si deterent, pa e ne çdo loj që do të bëhet në Super Seed, i pari që duhet të testoj, jam on, pastaj lojtar. Është edhe një arsye tjetër pse e provova këtë litar, e kemi sonte një lojë shumë atraktive. Publiku do ta pres me padurim këtë lojë, do ndodha ajo këtu në studio, një garë shumë e bukur. Kështu që këto ishin arsyet e mia, jo ajo arsye skifter. Përveç garës që po ndodh këtu në arenën e Super Sfides, ky duel ka marrë për masa të mëdha. Gatën e çdo familje, kjo garë po pritet shumë mirë. Familjet janë bërë tifoz lëk të vërtet të kësaj gare dhe kështu po krijohet një atmosfer e gares gati në çdo familje. Suksesi i këti show natyrisht që përbëhet nga shumë elemente, si që është formati e emisionit, lojrat e bukura, skenografia madhështore, një ekip profesional, mirë po është edhe një element shumë i rëndësishëm që ju jep shpirt këtyn e lojra. Unë dëshiroj t'ju njoftoj me komentatorin e Super Sfides, Kyfter Blokaj. Eftoj në skem. Kyfter, shumë mica të njojnë nga zëri, komentimin ndeshjes së futbollit, por shumica edhe nuk kam parë, kështu që unë dëshirova që publikut këtu dhe teleshikuzve që të njoftoj me komentatorin e Super Sfides. Ky është Kyfter Blokaj. Ka marrë shumë pyetje, Kyfter. Shumica pyetjeve kanë qenë nga ato, ka qenë edhe kush është komentatori i Super Sfides. Bile shumica e fjalëve kanë qenë edhe një gjuhë pak tjetër. Kush është ai që po e kall atmosferën e Super Sfidit? Atmosferën e kall në lojra, Kyfter Blokaj. Po e bëjmë bashkë, po më duket bashkë e bëjmë, a? Bashkë e bëjmë, po kur po futemi në garë, ajo pjesë është një element shumë i rëndësishëm për këtë show, për këtë emision. Kështu që, Kyfter, desha ta di një gjë, gjatë komentimit, a e përjetoni lojnë? Po më varësisht sa është loja interesante. Sa ma interesante që është loja, natyrisht që unë e futëm emocionalisht mrenda. Unë e disa herë, qysh e kam pa, unë e Kyfterin gjatë komentimit, është shumë interesant, zakonisht e komentatorit, ata e ka një gjë futën në zyren e komentimit, kafen për para dhe komentojnë diqy shumë jo atmosferë qysh e kërkan, si për shemëll, fatosi, provoj ta godas fëmijën, mirë po fëmiju ishte i kujdesshëm. Qysh do ta kish komentua këtës komentatori Super Sfides? Po kësirë, komentatorët është e vërtet që jënë pak të ngrima dhe në kur dalim para mikrofonit, se njerëzit jënë shumë të letë kur folin me njënit tjetërin, ama kur t'ja vendosë kamerën për para ose mikrofonin, është vështirë, mirë po me përvoj, vjen edhe ajo liria. Mu që ka më knaqë mas shumëti më knaqë që gjatë tër lojës këtu, Kyfteri, kur nuk e kam pa ullur, tanë kona i vrapon në për studio, tamane përjeton lojen. Kë
është vërtet një gjeni. Une ose do të toja ndryshe në qofë se do të ishe një kampionat evropian i komentatorve, jam i bindur që ky do të ishte fituesi i atij kampionati. Faleminderit. Të dashur shikues, e përshëndesim edhe skifterin. Atë kemi sot në atmosferë. Jam i nxehtë për me vazhdu këtë lojë, veç prezantoj mysafirët dhe përshkojmë. Po fillojna. Skifter, lakaj. Pra të ndëruar miq, sante po fillojmë garën e re me dy ekipe interesante, ekipi Vikendi dhe aktorët Shon Lerë. I ftoj në skenë së pari ekipin Vikendi. Granit, mirëmbrëma, përshëndetje. Mirëmbrëma, përshëndetje. Të dashur miq, sonte kemi nga Vikendi Granit, Uka, Blerta, Sylkaj dhe Arianit Tërpeza. Mirëmbrëma, mirë se gjetëm. Granit, hyrën e ke bërë shumë gigante. Mjë tregu po, kundërshtarëve në qysh në fillim që kina Mikall. A, qysh nga fillimi friga. Friga të kundërshtarëve. Frigen palc. A në ordi që përgatitën, apo... Po, këtë 50 sklepa e bona ma herët qëtë. A për këse lojra e në të përgatitën? A, gjithmonë. Këto fjallë që pithoni jo, ta shojmë qëfar fjallë që po na thojnë edhe ekipi kundërshtarë. E iftoj në sken edhe ekipin e aktorve Shon Lerë. Dardan, ti. Ma dule. Përshëndetje, mirë se ertë në Super Sfidë. Mirë se gjetëm. Të ndëruar shikus, është ky Dardan Gashi, Bujar Ahmeti dhe Agan Aslani. Ekipi që ka sjell një model krejtësisht të ri, shumë i veçantë, humorin në përmedia tona, shkurt, shpejt, fast food. Suksesi... Shumë bajat jënë kënë. Në të jënë bajat, në njëve. Këtë ka transferu. Mos ka ndodhe këndër ta. Sa po dule granite. Shumë bajat jënë kënë. E, Granit. Këtë sëmë këne pëlqy. Që ta shbuën tazë. Kjo është fabrika e forë me qujtë kështu ma shqiptarës, këtë ma ndryshe. A jeni gati për loj? Ngone. A jeni gati për loj? Për do një anisë. A po në i kështu? Dardan, a jeni orë si ekip e përgaditne me strategji, kush për i lojtarit, vërësisht të farë lojit do të zhenë? Jo, si në orë se kundështarit i kena shumë të ligë. Fort po menon, Dardanit, fort. Jo, nuk po shumë konkurencë. E në orë letë me fitu kësoj këtë rundë dhe tani tjera të përgaditme. Ta është ju të regoja dhe diçka. Sot e kemë stërvitë. Edhe Blertën, në gjatë studimeve kemi pasë në klasë. Ja, se moj menë. Blertëa, din me bo shumë në vazë Dardanin. Kështu që, unë jëmë pregaditë sande për Dardanin. Wow, këta pasë kanonin strategjike i ndryshë. Si morinje. Njërë psikologjike. Do t'jëmë poshti më njërë psikologjike. Unë jëmë kona jo që gjithmonë e kumë bo Dardani nërvaz, kështu që sot Dardani në kome dekoncentru krej. Atëherë, me që jeni gati jo, publiku, a jeni gati me startu lojen? Edhe që ku të jenë gati, le qonë, se cila është loja e parë. Ping pong, kjo loj luet në shift, njëri duhet a shërbej bashkëlojtarin e ti me topa, kurse ky fundi duhet i pres ato dhe t'i fus në shport. Loja zgjat 2 minuta. Fituesi i lojës është ekipi që ka futur më shumë topa në shport. Kjo loj ka 10 pik. Pra të hapëm, emisionin e sëntëm e hapëm e lojën ping pong. Nga ekipi Vikendi do t'lujnë të parët, janë ata që e fillojnë lojën, Blerta edhe... Dhe unë. Dhe Graniti... Pozicionet, Blerta, Shërben,
Dërsa Graniti është shejtari që duhet të qëlloj topa në sport. Pet, duhet mja njështë. Para se të filoni, ju lunda prit me countdownin. Desa bam, bam. Kur të thot po filon, okay. Ose starti, atëherë muni me startu. Kone keni të limitune, për qëndri maksimal 10 piki keni. Qovë se me ndoni me fitu veturën. Sa topa duhet mi gju? Me minuta, me minuta. Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Gjithçka gati për ekipin Vikendi. Gjithsesi, kjo ekip duhet të më falenderoj mua për këtë nëse fiton këtë garë, pasi që e kam zgjedhur. Ato që po asistent të shejtari. Mirë, po Graniti nuk po duket kur parë shejtari në deri tani. Hajde, blef. 20 sekonda ja topi i parë. Bravo Granit, çast. Jo, por topi të dytë Graniti. Hajde, xhuje. Bravo. 1 minutë gjysmë deri në fund. Të pakta, qëlloj edhe topin e dytë, ja topi i dytë. Shohim se sa topa të të qëlloj Graniti në vazhdim. Kohës prej 1 minuti. Shkoj me një duar tragedie, ju lutem për Granitin dhe Blerdhin për ekipin. Bravo! Vikendi, që në kapë të të në trejnë. Ja minuta e fundit dhe topi i 4 për fundit. Ja dhe topi i 5 për Granitin dhe i 6. 50 sekundat e fundit për Blerdhin dhe Granitin dhe tani. 6 topa për ekipin e tyre, 40 sekonda për këta dy garues. Ate Blerta, Blerta. Do t'jenë më të qetë në këto sekondat e fundit të qëllojnë sa më shumë topa. Ja dhe topi i 7, dhe i 8. 30 sekondat e fundit për ekipin Vikendi. Ja dhe topi i 9. Zot para kohës, Blerta. 20 sekondat e fundit, shrojma do t'kenë... Ate Blerta, Blerta, se këta... Fuqi të qëllojnë në disa herë në sport. Ja 10 sekundat e fundit. 9, 8, 7, 6, 2, 3, 2. Graniti, shumë mirë. Granit, a ke lujtë ma ere pikë për nga jo? Kur njërë. Rritë pora. 4, 6... Sa topa e më pytjenis? 3, 5, 7, 9, 10. 10 topa për ekipin Vikendi. Graniti. Bravo, për pak. Granit, prej supersfites, nesër, qyshën e shko, registrojë të pikpong. Bravo, Granit. Ta shohëm nga ekipi i aktorve, Lëshon, lërë, qëfar loje do të bëjnë këta? Me balë një të provu, no? Dardani Sherben, ndërsa Agani është ai cili duhet të shënoj. Vesh, Sherben mi. Lutem nuk ka test. Dardan, ku bëtëm pak, o Allah, muslim. Aktorët nuk bëjnë me hile, o burë. Sko lidi me Hermanis. Bret, kanë donin, të presim tani të lojnë. Ishti ja dë. Qovë se një gati? Gati? Gjani mëj me qëtë top. Publiku... Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Shohem tani se qëfar saksie do t'kenë Graniti, Dardani dhe Agani. Për këtë loj, definitivisht nuk duhet të anëshojnë lërë, duhet të e qesin parën anë dytën. 1 minute 45 sekunda për Aganin. Tërë në fund, dhe më tërë nuk kanë arritur të gjëllojnë asë një topë në hëshpot. Po e afrojemi 1 minute gjysmë tërë në fund. Publiku shkoj me një duar trokitje që të javim pak motivirë këtire të gjenë mëshme. Shumë, shumë lartë. Po vrejët që këta djemë lëshojnë shumë shpesh në lërë. Ja topi i parë. Ja topi i parë dhe i dytë pas 50 sekundave. Shohem se do të arritë më shumë. 1 minutë afro
Një minutë e 3 sekunda deri në fund. Ja, po jemi në minutën e fundit tani. Minutën e fundit. Po jemi në minutën e fundit. Vetëm dy tuba në për dalin në sport. Hajde, po e ma të tri agani që të qëlloj së paku edhe 8 të tjerë për të barazuar. Ndrohet tani, është Bujari ai që, apo Dardani. Bravo, Bujari, jesu sa. Bujari, Bujari është ai që, ja dobi 3. Bravo. 35 sekundat e fundit. Po jemi në gjysmë më minutën e fundit, vetëm 3 topa deri tani për ekipin Zhon Ler. Bravo, bravo. Një doa trokitje më e përzemër, t'ju lutem. 20 sekundat e fundit, 3 topa deri tani. Hajde, bravo. 4 topa. Edhe 6 të tjeri nevojitet t'i ekipi për të barazuar. 10 sekundat e fundit, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ty, në herë më të bërë. Për fillimi është. U shku me herë të bërë. Për fillimi është. Ani, për më dhejtë shumë. Për me fona të tjetë ju. U me të keshë për bjetë të saktë e rëshekës oje. Ani, zotë të vërë për esjetë. U më bërë një bjetë a nervaz në startë. Për më dhejtë shumë. Unë ju thashë në fillim që zbën me lëshun lërë. Do me të stimë dytën, Andrejtë. Fillimi më bërë për granitin, edhe pse ekipi Zhon Ler me luftoj, që të tretë, më ndroni, provun të nga forësat, po... Ja, të mirë, Dardan, që ka ndodhi? O... Në rrashe që... Topa të shimë konë bashkë mirë. Që shimë konë masë mirë. E vejta në top. Topi butke. Ma që fujmë i uni. I kishë mërydhë blerë, tha. E po ata ka funi. I kishë mërydhë blerë, tha. Që ku ha, tje? Zbëshin. Bujan, që ka ndodhi? Kisha pak emocione. Unë i besova këti se kërë realisht o majtak. Po ku pash me djathën që ditë, ma se thash që më lema mu me djathën gjyë dhone, po... Ku me ditë. Po të që janë shumë arsye që bohen për me hup njeri. Pagon, për së si është loja e parë, kështë që... Kjo loja e parë është veç, po. Sigurisht edhe organizatorët e kam paramendu pak më në dze. Po, që, unë nama dhe nama veç. Kështë që kemi loj tjera, kemi pik tjera, ta shojnë cila është loja e dytë. E pasartë, neve në shfaqet një fotografi e një personi apo produkti marke të njohur. Ju duhet të tregoni se kush është në këtë fotografi, apo çfarë shihni në të. Fillimisht ajo shfaqet shumë e turbullt dhe shkon duke u qartësuar. Në çdo moment ju mund të përgjigjeni, por i pari që përgjigjet është ai që e shtyp gongun. Nëse përgjigja është e saktë, atëherë fiton pik, nëse përgjigja është e gabuar, atëherë pik fiton kundërshtari. Kjo garë ka gjithsej 3 lojë. Kandidati apo grupi që fiton më shumë pik është edhe fitues i kësaj gare. Fotografia mund të jetë e personave publik, logo të emisioneve ose markave të njohura. Gjithsej ka 3 raunde. Kjo garë vlen 2 pik. Pra, të nderuar shikues, si që pam, loja e dytë është një natyrë krejtësisht ndryshe. Është një quiz shumë simpatik. Mund të luani edhe ju në shtëpi, të gjithë ju që jeni para ekranit, pse jo ndauni ose në grupe ose bënë të gjithë për një ekip, edhe pse ju mungon gongo shtyp në tavolinën. Ai cili e shtypi pari ka drejt për përgjigje. Kush do të luaj nga ekipi Zhon Ler, Dardani dhe Arianiti. Koncentruj. Graniti, jo, Graniti po e asiston Arianitin. Një nxemje fizike. Ashtë në nxemje. Dështu në start. Në qovë se e një gati, në anën tjetër. Anën tjetër. Dardan, pak më darë, pak më darë. Ku t'je një gati për që tretë po filon. Për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. E, ta është qojmë kush do t'jetë më i shpejtë. Cili prej këtyre dy garuesve do t'a gjejë këtë enigmë që përshfaqet para nesh, cili e ka dorën më të shpejt, kush do t'a zbuloj se kush fshihet pas... Skepsar kanë zana! Cili prej këtyre dy garuesve do t'i bije në fije, a thua vam, kush është ky njeri? Bili, bili, bili! Jelen Pici. Ja, kjo është në batë. Jelen Pici. Arianiti, Arianiti. Jelen Pici. Ata e brekë, po. Lëshi,
Ekipi Vikendi ka nisur lojen më mirë. Arianiti ishte i sakt në enigmën e parë. Shohim se kush po fshihet në këtë fotografi. Prekë çosha, prekë. A më prek ajo? Jo, kur don Dardani është ai që vendos atë prek ajo. Jo, jo, pa dal. Kush është që ky Dardan? Dardani është dikon. Yes! Bravo. Enver Petrovci. Enver Petrovci. Nuk dje. Bravo. Ti, ti. Ta shohim. Shetoni sa hit. Shetoni sa hit. Përgjigja e sakt, edhe raundi 2, rezultati është 1-1 me loj. Por normal që 1-1, na fitojnë na gjithë. Kjo është loja vendimtare. Ai cili e fiton edhe pikt e kësaj gare. Kush do t'i fitoj këto 5 pikë të ardhshme të kësaj sfide? Shohim se kush do t'a gjej. Se kush po fshihet pas kësaj fotografie. A do t'jetë Arianiti apo Dardani më i shpejt? Kush i ka reflekse? Jo, unë është tipa. Jo, unë është tipa. Unë shohë në dorë ty. Dardani. Dardani ishte më i shpejt. Unë nuk tip boj. Le të vendos. Dardani, Dardani. Unë drusa dorën e tina. Dardani ishte më i shpejt. Dardani. Dardani e ka shtyp. Dardani e ka. Dardani ishte po. Po ky ka trus dorën. Unë ja drusa Dardani të shaku. Unë ngoda. Ka gjys pikë. Ti s'ke trus kush është? Ka gjys pikë, po i pikë këtë komplet. Ti e ki drejtë për përgjigje. Kush është? Lonjo. Lonjo, ta shohim me përgjigjen sakt. E morë prof. Lonjo. Shëndetje profesor. Ne apo ja profesorë një tim bir 5 pik. Hajde u lëre ne. U lëre. Ka dhënë telefon. Ha unë. Loja e dytë është në favor të ekipit të aktorëve Shon Ler. Ta shohim edhe rezultatin. Se sfulum. Rezultati është 10 me 5 në favor të ekipit të Vikendit. Çka na ndrum pikta? Zënë edhe pak, zënë edhe pak. Çka na ndrum pikta? Po e vetë qatë ping-pong e murrën e. A në të luju ajo? Ska ndodhe granit. A në të lujta? Se vitu e këtë gotë. Qësh ke mas mirë, veç kur janë njës të këfil ajo ftyra e profesorit të ndërrum lë anjohës. A në një të ka shtyp, edhe dore në Dardanit. Qatë jam po? Qatë jo po? Unë isha e para që ta shtype, kështu që... Po ti ke mujtë me thona në pa qitë fotografi shtype, po kjo e prek i pari. Vesh të tregoj diska. Nuk moj pa ju treguja publikut edhe krejtve. Edhe rezia është nga ka bo me hibe. Gjani ta i ka do të ferë. Po s'ka lidhje na i kena dhe të petë. Për fatë mirë, regjisorin e kemi shumë regjisor. Cakt është i sinqert, është një për i regjisorve. Më të mirë në medjat, gjithë qitarve. Valjomi, Valjomi Erina. Regjisorin mos në bë nërvoz. Regjisori maj mirë, Valjon Erina. Le ta shohim se cila është loja e radhës. Hedhja e varsave të rrobave. Lojtari mban në dorë 10 varse dhe nga një largësi prej 2 metrash i hedh ato në një shufër të vendosur horizontalisht në mënyrë që ti varr ato. Lojën e fiton ai që varr më shumë sosh. Koha nuk është e limituar. Kjo lojë ka 3 pikë. Loja e tretë me radhë është hedhja e varsën. Kush nga ekipi i aktorëve do të luajë i pari? Bojari. Bojari. Unë jam treneri. Bojari, Vinci, po, mundesh mi marë varset. Koha nuk është e limituar. Me asistu, jo, koha nuk është e limituar. Kjo loj i ka gjithësej 5 pikë. Qërë me se më tronat tonët? Duhet pak për qëndrim, nuk është edhe shumë e fjesht. A përmi s'ta bëjnë një provis? Ja. Jo, test nuk unë është në po, direkt në të minë e ka. Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton.
E kjo është loja e parë për Pujarin, të shohim nëse Pujari do të jetë më i suksesshëm. Jo, jo. Koncentrohesh ti në bile 4. Bravo, ka dhënë kështu betesh as policia. Koha nuk është e limituar, Bujar. Bravo. Bravo, bravo, Bujar. Bravo. Saksi, bravo. Bujar, çfarë? Përqendrim maksimal, ne e shikojeni këtë. Hajde, hajde, hajde. Apo një vjerën këtë tjetër? Jo, jo, një vjerën. Këtë varsja e parë për... Hajde, mësë gu. Bujarin. Mësë nga bletën, Bujar. Bravo. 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 Ja, dhe një tentim. I pasat nga Bujari, të shojmë edhe tri varse. Ja, varsja e para fundit për Bujarin. Koncentro, koncentro. Bujar, mund të koncentrim më i madhë. Varsja e fundit. Ej, pasak, me vetëm një varë të ekipi Sonder. Bravo. Nga ekipi Vikendi do t'luaj Blerta. Blerta dhe une. Dyrt, edhe are anitin jo dy. Keni mundësi me luaj të dyrt. Gani, da fërja pa. Blef, duna. Kalla, kalla, jatë. Kiku është... Loja po filon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja startuar. Të shkutë të kodë, zhuna! Edhe njerë për përsëris, loja... Shkutë të kodë! Loja nuk ka kodë të limituar. No! Ti! Shto! Bentimi të të gjithë pasi pasak. Mo me shtu. Hajde granit! Hajde granit! E, të shruan tani granitin. Hajde granit! No! Ti! Graniti shumë afer në tentimin e varë, shumë tentimin e dytë se... O granit! A do të arrit të varë, së paku një varë se graniti? O granit, hello vlog! O granit, o vlog! O granit, o vlog! A, vlog, o granit! Zuri, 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 zuri! O granit! Shumë afer edhe këtë herë, graniti... Shkojmë me një duar të rëkidje pak më të përzemër t'ju lutëm! Ma s'këna do shumë! Ka shtë të shumë? Ka shtë të shumë? Graniti në tentimin e tretë. Edhe këtë herë afer, mirë po, nuk arrin të varë varsën. Pas ka parikot kur qysha? Mi dolë parikot. Edhe tri varsën dhe tani... Në vijën fatale del Arianiti. Ekipi i Vikendit. Sopsize do fitoren kështoj. Bravo, bravo, bravo. Edhe tri varse për ekipin e Vikendit. Shohim nëse do të arrin të qëllojnë së paku një për të vazhduar lojën. Shumë, është kjo. Hajtë unë e pëzhu i sto. Ja, varsja para fundit për Arianitin. Gabon edhe këtër Arianiti dhe ja varësja e fundit për ekipin Vikendi. Që nëse nuk e qëllon këtë, atër du t'ja dhuroj loja ekipit kundërshtar. Qërë, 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 bravo. Bravo. Bravo, bujo, qërë, qikas, mi piki po loja. Qikas, mi piki, qikas, mi piki, qdo është i naboras. Rezultati është i barabar. Ej, pavlo, vishë për njoj këna mujtë. I barabar, se i fituat 5 pik. Jo, kjo loja është fitore juja. Rezultati përgjithshëm është i barabar. Ne ta shohim, rezultati është 10-10. Pas nga koncentrojmë dojtira, do më tonë është nga dashti. Bujari ishte aji që i soli fitore ekipit Sean Lerë. Bravo, Bujo! Bravo, Bujo! Granit, që ka ndodhe me këtë loja? Që është ke mas mirë, që ka ndodhe se ka po ma të ullës. U prima veti. Qka ka me ndodhe, opo? Ja, bëjsh Ja bëjshaj shtrëngojsh apak ato që nëse kopen. Zakonisht ata që bojnë hile humbin gjithmonë. E dhe fitur të njerë. Ka zovë tyrën e vërtet. Të ndëruar shikus, para se të shkojmë në lojën e radhes, na duhet një pauze shkurt, letë pushojmë ne, pushoni edhe jo marketing. Ja ku këthym sërish të dashur shikus në emisionin më të shikuar në media tona Super Sfida! Po, bravo! Pra, jemi në këtë duel, për balë janë dy ekipe, të dyjat janë aktor, ekipi aktor Velshon Lerë dhe Vikendi. Deri me tani, rezultati është 10-10 në favor të dyja. Favor të shikuze. Kështu, po, favor të shikuze. Kështu që
ta shohim se cila është loja në vazhdim. Bartja me sy mbyllas. Garuesi me sy mbyllur duhet t'i bartë pijet në për pengesa dhe gjatë rrugës duhet t'a gjej pijen për t'a pirë. Derisa bashkëlojtari i tij duhet t'a orientoj me fjalë. Kjo lojë zgjat 2 minuta. Garuesi që bart më shumë pije është fitues i lojës. Kjo lojë i ka 10 pikë. Një lojë atraktive, bartja e pije me sy mbyllas. Sigurisht që ekipet edhe i kanë zgjedhë lojtar, kush do të luajë nga ekipi i Vikendit? Lerta. Lerta. Lerta do të komentoj, unë do të Okay. Graniti është ai që i bart pijet, Granit e pozicionit, Lutna, Eja këtu. Blerta, Arianiti e Orientana, po, Arianit lutëm të vendi, mos leviz. Blert. Kur t'jeni gati, Blert, shko. A do t'me dalë Blerta poshtë? Me dalë poshtë? Poshtë, ma mirë është. Okay. Edhe qëtë me... Ka një qenë. T'keni kujdes, lojen e fiton, a i cili bart më shumë eko. Edhe duni mi hedhë në shportë. Kur t'jeni gati, kandonin e pretni, okej. Okay. Veç ullesh me Gjamper. Ullu pak. Loja granit. Po fillon. Me Gjamper, granit. Për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Na u duhet pak qetësi publiku. Veç kanë filluar 2 minutat për ekipin e Vikendit, kështu që duhet të nguten më shpejt. Kështu. Apo me qëtë mirë, po, qëtë me do... Granit, kone, po, keni 2 minuta. Sa? Ju duhet sa 1 minuta e 40 kanë betur dherë në fund. Dhe sa më shumë pije të bartni. O, hajtë, nisa. Hajtë edhe 1, 2, 3, qëtë është në duhet. Et. Ka dalë granit? Et, dhe... Qëtë si ju luta? Të majt. Jo, tjetërën onë, majtës. Jo, majtë, re harkën duhet me bo harkë. Tjetëra onë prit majtës është djavëtës. Drejt, vazhdo. Bon harkë, dil jashtë. Jashtë vijës, ndjothë, halo, edhe pak. Ta është drejt, vazhdo drejt. Të majtë. Majtës. Rëzohës më zëmë tëtë. Drejt, dole më parkin. Betëm edhe një minutë, ma shpejt. Minuta e fundit, granit. Granit, vazhdo e Drejt. Ma shpejt. Hopa, të pak ma të mdhaj. Ekime ka ljus. Ekime pengesën. Pengesën e ki. Edhe pak. E tjetër e kohë. Veqë dhe gjysë hopi. Të majt. Ona e majt. Vazhdoj. Pengesën. Et, s'ko lidi, et. Vazhdoj drejt. Granit. Et, qitash. Drejt. Et. Të majt pak. 30 sekunda dhe në fund, granit. Ma shpejt, granit. Qështu drejt, ha? Po, drejt është ma shpejt, pak është. Falimin, jesë ma shpejt. Esë ma shpejt, edhe 20 sekunda. Majt. Nëse nuk arrinë deri te shporta, do tjetë ekipi i parë Vikendi që nuk do t'a përfundoj. Vazhdo drejt, ta pijen me pi. Majt, granit, Joane, granit, onën e majt, granit. Ku del jashtë. 10 sekunda të fundit, granit. Granit, majt, onën e majt, granit. Te. Granit që t'u nalu. Onën e majt. 3. Vazhdo drejt. Asë një pije e heq. Graniti është shumë i dohet lojtë. Vesh një pije, mërë. Vesh një pije. O, ku do është? Vesh një, që të ndurë, mërë. Graniti nuk arriti ti bort pijet, jo mos e dhe në shport. Graniti ka bort pijet, po asë njëse ka qitë. Po dhe këtu. Asë një pije, të një të prisim. Ta shumë në me një pije, mëj me fitua, po? Po. A një mëj me... Okej, ha du në gjëzirin të jamë. Smuj, ta me kësirë. Ta shojmë se kush do t'luaj nga ekipi aktorve të shonë lërë. Unë janë garkoj. Kush? Gardan. Vesh një pije. Bujori, apo? Bujori është ai që mbyll syt dhe do t'i bort pijet, ndërsa Arianiti orienton, apo? Agoni, po. Agoni. Lidh që to dikush? Agoni, Dardan. Atje e lidh. Atje e lidh. Dardan. A shkojmë atje? Unë edhe komandat. Ti komandat, okej. Po, shumë herë se thesh apo bi poshtë, oj, bler. Qofse jemi gati, mbyll syt. Bujar. Bujar, mbyll syt. Urok jo, këta? Fal, a është, a më me ditë vizdi shka? A është zhida jeme qysh do që jetë se Qysh dush, ndash vrapën, ndash es, ndash not. Edhe salta, ba. Me ndihë, qo. Bujar. Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. E, tani të shojmë se qëfar do të bëj. Dardani këtu. Bravo, bujar. E njës rruju. E, 2 metra ki.
Ka dole, ka dole. Një strategi fenomenale ekipit të Lëshonder. Pa, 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 pa. Kalo. Kalo. Bravo, okej. E të ashtë. Hajde, vazhdo, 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 vazhdo. Shtashe ki ekipi këtë shtonë dhe pak. Kjo me të vërtet një prej strategjive më të menqura deri tani. Vazhdo, apet. Vazhdo, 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 vazhdo. Një minutë e gjysë më derë në fund. Shtrijën tukë, shtrijën tukë se të vinë shtashe. Lusin publiku për qëtësi. Edhe në kukëm ato. Edhe pak, edhe pak. Qatë? Qatë? Qonal? Qo? Pije? My dream. Një minutë e 20 sekunda. Pije ma shpejt, edhe. Vazhdo, bravo. Ecë, vazhdo dhe drejt. Ecë. Vazhdo, vazhdo, vazhdo ma shpejt. Shumë afër pengesës së dytë është ekipi. Shkolide, shkolide, vazhdo. Poshtë. Lëve poshtë, çe edhe pak ekip. Agan mos e vazhdo. Po hym në minutën e fundit. Vazhdo ecë, ecë. A me i? Ecë. Po kisa dush hapësir, ecë. Vesh ses, lirisht. Edhe pak. Edhe pak. Ajde 2 metra ki kutin. Ecë. Ku është kutia? Edhe 10 sekonda deri në fund. Ecë, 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 ecë. Bravo! Loj fenomenale nga ekipi Lëshonder. Kjo ishte shumë kreative. Ronaldo! Bravo! E nesë, dash mi përvu farë ciklepish. Bojarë, shumë, shumë mirë. Hati tashtë. Ekipi... ekipi kundërshtar shumë ujnë atës me këtë strategi tonë e bojarë. Po, ta dy. Të janë shumë ekip. Jo, këtu ideja Dardoni t'i këna ditë, Mati. Jo, jo, ka dole se ka këtu. Ja, patën mundësi këta me bojë. Këtë ekzibicion, apo? Po, pa të mundësi. Masi që nga dështu. E, që me qka kena mujtë për zotën me një... Me një pije. Qka është portokallë, gjusë ka në cilëmës? Po, dhe me fitu, keni fitu me një. Me një, po që kena marrë dhe pikë. Gjësë si... Në zëtë pojmë. Bujar, një duar trotitje. Bujari fitoj 10 pikë për ekipin e aktorve Lëshonder. Ta shohim edhe rezultatin. Si duket, rezultati është 20-10 për ekipin Lëshonder. Faleminderit shumë. Dardan, po më duket që në këtë emision ishtë desh me jam ndru e në ekipit. Jo Lëshonder, po Lëshon 5. Jo, unë lëke zhagir, dha. Atëherë, na pret loja e radhës në vazhdim, ta shohim cila është ajo. Ajo ne ta shohim dhe e tjetër. Një loje e re, sigurisht që organizatorët e kanë menduar këtë loj, pasi që i kemi dy ekipet aktor. Është një loj pak e vështirë, por besoj që për këto ekipet jo, kush do të luj i pari nga ekipi i Lëshonder, Dardoni... Unë do t'jem me shpi. Dardoni është ai cili duhet t'a gjej fotografi, ndërsa Bujari dhe Agani mund t'i spjegoni. Do me thonë, ashtu si që pot, del edhe pak në pozicion. Okej. Pak ma... Mëropa. Ma largë, ma mëropa, ma mëropa. Qërë Bujari me? Mirë. Varsisht prej fotografisë, mundit e dytë mu kyqë me shpjegu emri nuk keni drejtë, t'jepni edhe profesionin. Okej? Emrin edhe profesionin qka punën, nuk keni drejt me thonë të gjitha tjera të muni qka dëni. Kohën e keni të limitune, 2 minuta, ndërsa kjo loj i ka 5 pik. Kur t'jeni gati, jeni gati? Po, po. Gati. Qovë se jeni gati, atëherë mund të startohim. Qire mëre mili... Atërë, 2 minuta ko për të zbuluar këto fotografi. Të uta klasiqe. Bashdo, e sakt. Në lakë, shukë në lakë kërkili. Lën joa. E sakt. E kjo është e sepse ne si partijë. Beqe dhe pasodhe. Bravo. E sakt. O, sara, onda, kall. Dëna qosja. Bravo. E, ishko një oni, edhe... 30 sekunda. Ona? Po! Oh, funny! Can I get a cappuccino? Albasino! Yes! Exact! Adi, po... Shko një unë, mi polic, edhe vjen. Agonia? Po! Bravo!
këtyre gjari mirë, ti ki talent. Enver Petrovci. Bravo. Shapadimër, profesor, unë për veti. Bujarja. Një minutë. Brando. Brando. Ronaldo. Bravo, bravo. Kalo. Kalo, tjetër. Peja i me zëvër dregoj, me shëreci por si kroj. Dale, po, po, tjetër. You're not gonna be. You need people Danilo? Like me. Danilo? Edhe 30 sekunda dhe në fund. Kalo. Skal. Kalo, dhe këto. Të ndryosh i kus, po japim lajmet. Lajmet që ndrore. Së di. Ale, kalo. Lej flesha. Kresha. Bravo. 10 sekundat e fundit. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tjetër. Përfundoj. Hajde, mirë. Posna që të fotografimi. Stop, fotografimi. Edhe që fotografimi këshim zirë. Më kam të kërditurit. Tani e korodhen edhe ekipi i Vikendit në pozicion, kush do të duaj, Derta është ajo e cila do t'i zhjith personajet, do t'i gjej faktikisht personajet, dërsa dë animatorët. Qovë se jeni gati, më njoftani. Po gati jemi. Kaloj anën tjetër. Kaldojnë që të ka pak. Që mos t'i pengoj, kundërshtarët. S'las me juve. Ju lutem qëtësi, gjatë të rrëta. Kalo. O, sa rënda! Donati? E sakt. Nasarafuna. Tjetra? Tjetra. Jesha Ferizaj. O, Labinot Tahiri. E sakt. Kalu. 30 sekunda kanë kaluar. Bon, shile, liu. Bon, liu. O, Blerim Peci, klutna. E sakt, kalu. Hajde. Orhan Kërkezi. Kalu. Kjo kërë shumë e fort. Kalu. Sa i përket institucioneve të... Kërësioves. Tajram në gjepë. Tukërësioves. Ka kaluar një minutë. Ja ku prasni që e ka qëllu tjetra. Exakt. Që kur t'i shakonu në i pori dhe të flesja... Halil Matosh! Jo, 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 Matosh! Ja, ja. Kalu. Jo, Araniti, nuk është Araniti, po është Kalu. Kalu. Granit. E gjetë, i unë, unë, ja. Kalu. Bravo, Kalu. Pa u mërko, vazhdoj. Jemi këtu në Super Speed. Një minutë e 30 sekunda. Kalu. Për institucionet e Kosovës, Kosoja për me nduëm... Halil Matosh. 20 sekunda të fundit. Kalu. Dhe. Kalu. Non. Bim. Bima të më mëringin. Bima të... O, Qumilia, që që përse. Bravo, kalu. 10 sekundat e fundit, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dhe zati stupca. Bravo. Loj shumë e... Loj shumë e bukur të prezim nga regjia edhe... Ekipi Lëshon në Lerë është fitues. Ekipi Lëshon në Lerë është fitues. 14 foto të shëlluara. Me ekipi Shkrum. Qka ndodhe i granit Zajrave? Gjithë ku pupi veqë. Te këndë shumë diska. 14 foto të shëlluara këndër 7. Qka ndodhe me lojëm tjerta si dike unë e bëdë mirim i tajsham. Këndër shumë diska, kështu edhe në prezentimë në dukti edhe. Saj përket dukjes, shumë e dhjesht të Biciani, në albi malë të ndryshojnë komplet gjendjen. E kështu? Saj përket ndryshimi tem, një element është shumë e rëndësin shumë jetën tem. Është një fjallë shumë e madhe, një njërit malë, i cili ka thonë që aj person i cili mi tregon të mejt ato se gabdimet e mija, one
i konsideroj dhuratat më të mëdha. Kështu që merri është. Ndryshimet ndodhin kur njeriu i pranon këshillat, sugjerimet ose idet. Le ta shohim rezultatin e kësaj loje. Fitore ishte për ekipin Lçon Lër, ndërsa rezultati është 25-10 për ekipin e aktorëve Lçon Lër. Nuk e kanë shun lërë, po si duke në cilën jenin të pesën. Të pesën, okay. Tash. Leta shohim se cila është loja në vazhdim. Basketball nga Kolovajza, Luhatësja. Garuesi luhatët në Kolovajz dhe gjatë luhatjes a e merë topi në këmbë dhe gjua në kosht për të shënuar. Gjuajtjet bëhen vetëm e këmbë. Lojën e fiton garuesi që shënon më shumë kosha. Loja zgjat 2 minuta. Kjo garë ka 10 pikë. Loja e rodhës basketbol nga Kolovajza. Një lojë atraktive, një lojë që sjell show në këtë emision. Kush do të luaj nga ekipi i vikendit? Do të luajmë që të gjithë mirë, po unë do të jem ai i cili do ta fus topin në qosh. Qunë. E janë te pozicioni Graniti në luhatse. Pa dështiu marrëni. U Granit. Lerta e shërben me topa. Sa minuta i kemi në dispozicion? 2 minuta i keni në dispozicion. Kjo loj ka 10 pikë. Kështu që përqendrim, i keni pikë të nevojshme. Granit. Loja po fillon. Për 5 4 3 2 1. Ta shohim. Loja starton. Ka nisur koha për ekipin e vikendit, është Graniti, ai i cili do të gjuaj, do të tentoj që të shënoj sa më shumë. Opa! Është Lerta ajo që po ja jep topën, ndërkohë Graniti po e shtyr një pikë e parë. Pika e parë për ekipin e vikendit, 1 minutë 40 sekonda dhe në fund. Ka dalë Lerta. Graniti po mundohet ta ngulit topën, jo vetëm të shënoj. Tenton edhe pikën e dytë ta shënoj. Ka dalë Arianit. Kemi hyrë në 1 minutë 20 sekundat e fundit. Vetëm një pikë deri tani për ekipin e vikendit. Ka dalë Arianit. Duhet ta përmirësoj. Shumë afër se ta shënoj pikën e dytë. Shkoj me një duart rokitje, një përkraje për ekipin vikendi. Mora. Po i afrohemi minutës së fundit, shumë afër edhe një herë pikës së dytë. Shumë afër por jo. Kemi hyrë në minutën e fundit Granit. Duhet të jesh më i sakt. Jo të mundosh të arrëzosh koshin. 50 sekundat e fundit. 10, 9. Ja dhe shënimi i dytë për Granitin. 5. Tjetrin Lerta. Dy shënime, 40 sekunda i kanë mbetur ekipit vikendi. Është Graniti në luatë. Shumë afër pikës së tretë, gjysmë më minuti, 30 sekonda kanë mbetur. Gjithë pikë ishin afër. 5 4 3 20 sekonda deri në fund Granit. 1 2 pikë deri tani për ekipin Vikendi, shumë afër. Po Granit. Graniti po mundohet të ngulisë topin. 10 sekonda të fundit. 9 8 7 6 5 4 3 2 1 E pikën e tretë. Graniti me ekipin e vikendit. Granit. Tri pikë. Ekipi i aktorëve Lçon Lër. Dardan, kush do të jetë në luhatse? Bujari. Bujari është ai që shënon. Mami së pari. Shumë mirë, Bujar. Minimumi 3 kosha duhem për fitore, për barazim, 4 për fitore. Gati janë edhe ekipi aktorve Lçon Lër. Luja po fillon. Diko është gati, Tifteri është gati. Le të filloj gara. 3, 2, 1. Hajde, Luja starton. Ka filluar edhe koha ekipit Lçon Lër, është Bujari i cili na e prishi një mikrofon pak më herët, tani 1 minutë 55 sekonda për të i qëlluar 3 shënime apo më shumë. Ja, tentimi i parë, i dytë faktikisht për Bujarin, që ishte më i afërti deri tani. Gullit e Bujar! Edhe një tentim shumë i afër për Bujarin, që
Po i dëgjon sugjerimet e granitit për ta ngulitur. Hajde! Ja koshi po. Një minutë e 30 sekunda dhe në fund shënimi i parë për Bujarin. Shumë atër të shënoj edhe për erë të dytë. Jepe! Një minutë e 20 sekunda. Më shëkot shumë lepë. Ja dhe shënimi i dytë. Edhe njëherë për të barazuar me ekipin Vikendit e Risa, po afromit e minuta e fundit. Kemi hyrë në 60 sekundat e fundit tani, dy shënime për ekipin Lçon Ler. Vetëm edhe një për të barazuar me. E barazon. 45 sekunda dhe një duhet të shënoj Bujari për të evituar të loj. 40 sekunda. Ja, një shënime. Ja, fiton të loj ekipin Lçon Ler, Bujari. Dhe rekord, Bujari, dhe. Edhe një tjetër. 30 sekunda të fundit. Tani edhe ekzibicione. Skuadra Lçon Ler. Deri tani 5 shënime. 15 sekunda të fundit. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 2, dhe ekipi Lçon Ler e ka fituar këtë garë. Bojari e gjithë stilin e vetë, një strategi, bravo Bojari. Me ngulitje, Bojari. Kurime fitore. Qështë tregoa në fillim? Bravo, Bojari. Ronaldo, Ronaldo. Bravo, Bujo. Shumë bukur, mbaroj edhe loja, po kemi akoma loj. Mund të këtheni besoj rezultatin, të presim deri në fund. E apo e ngulita. Andale. Si allo ju. Bravo. Bujari ishte lojtori që i solli fitore ekipin Lçon Ler. Bujarë në cilën e keni Lçon Ler apo... Pesën apo më? Pesën. Pesën po i bënë, pitë parë dhe në pesën bënë. Pesën. Graniti pa tri shënime, por me gjithat nuk arriti fitoren. Dhe pëse kja shumë i fort. Mirë, këta. Shumë i fort, ishe mirë po Bujari. Edhe skipteri të regoj. Bujari ta kopjoj strategjin tonë e përdori edhe fitoj. Apo Bujari? Këmivi mu paralojës që apo foli. Skipteri si ka fajet. Kosh? Jo, skipteri u la kurajo të dy ekipeve. Skifteri të regojë se kur është më e fort. Zakonisht humpësit duhet të kene dhe një arsuja, po Bujan? Po. Ta shohim se cila loj është në radhë. Lufta me jastëk. Sfidantët duhet të hipin mbi një tratë 12 cm të zherë dhe nga aty të luftojnë me jastëk në dorë. Derisa ta zbresin njëri tjetrin nga trari. Nëse një pjesë e trupit të garuesit e prek podiumin, atëheraj e humb lojën. Por në rast se dy garuesit bim pavarësisht në të njëjtën kohë, brenda 2 deri në 5 sekonda, atëherë lufta përsëritet. Garuesit nuk kanë të drejtë të sulmojnë me zhymtyrët e tjera të trupit përveç se me jastëk. Janë gjithsej 5 lufta. Koha nuk është e limituar. Kjo lojë ka 15 pikë. Lufta e radhës, lufta me jastëk. Para se të fillojmë këtë garë, një njoftim për të gjithë fëmijët. Gjëja më bukur e këti show është që kemi kërkesa jashtëzakonisht të mëdha nga fëmijët, që një nga showt të jetë edhe me fëmijë. Ju premtoj fëmijët e dashur se shumë shpejt do ta kemi edhe ndonjë junior super sfidë. Natyrisht nuk do të jetë pjesë e kampionatit, por për relaksimin e fëmijëve. Ju ftoj, aplikoni të gjithë ju. Aplikoni fëmijë të dashur, edhe ju mund të bëni pjesë e këtij show duke aplikuar si ekip, dërgoni CV-t, fotografit në adresën e super sfides dhe shumë shpejt mund të jeni pjesë e kësaj gare. Dërsa, te loja e radhës i kemi garuesit në dispozicion Graniti dhe Agani. Let's fillaj luftan me dy lojtare.
qofse jeni gati në pozicion. Loja po fillon për 5, 4, 3, 2. Kjo loj ka 15 minuta. Loja starton. Viktoria duhet. Atëherë gjithsej 5 raundi janë për këta garues. Shohim se kush do t'i fitoj 3 i pari. Stili kobra i granitit. Që e frikson tani Aganin. Nuk keni drejt. Nuk keni drejt, vetëm e jashtek. Jasht. Nuk keni drejt. Patse jasht. Me gjintyr trupit. Me një dorë e ljosht. Vetëm me një dorë në bat jashteku, edhe nuk keni drejt me gjintyr. Shohim se kush do t'a pësoj i pari Agani. Që u dardar? Dhe ma mu, së më hëmë. Kjo kjo e spakën e lash për graniti. Graniti. Qëtësi dhe pozicione. Dardan. Tani, Dardani do të tentoj të asulmoj granitin. UF sinjalin kur tjeni gati. Startane. Shkoj me raundin e 2, dheri sa raundin parë për ekipin e vikendit për granitin. Dardan, ka për mirë e stokun, si aje. Që ka kapë me plok. Hajde, edhe një. Bravo, edhe një. Dhe graniti është rëzuar. Është rëzuar graniti. E ka pësuar graniti. Graniti e ka prejkë token. Një. E ka prejkë. Një me një, granit. Bravo, Dordi. Ajë, zëtë. Rambi drejt. Arianiti në pozicion, derit ja jepë sinjolin. Në pozicion, Dardan. Sinjolin, qovësë, a jeni gati? Sa ronde janë? Start! Shkoj me raundin e 3, shrojim se kush do të dalë në përsi dhe tani 1-1. Dardan, përqendrim, 15 pik i ka kjo loj. Shrojim se cili do tjetë më i sakë, do jetë, do jetë. Bravo! Bravo! Sa i ka ardhë? A 5, apo? Arenit, lema? 2-1! 2-1 për ekipin Zhongash. Dardani i përqendrum këtë luftë. Shkojme raundin e 4, nëse Dardani e fiton edhe këtë, do t'a fitoj 15 pikës. Qëpar fuqie nga Dardani. Bujo, se këna fitu lujt, 3-1. 3-1 është dhe përqia për ekipin Zhullier. A këna fitu në lujt për qëm. Dardani, këtë në pozicion. Qeshe bujari për lujt që të rrë. Qeshe përqa? Ate bjerë. Mi këtësit në tuk, mi këtësit që ta. Ky round i fundit vetëm sa për syve faqe, pasi që lëshon lërve që ka siguruar pikët. Këtë në pozicion. E kësizat. I kësizat. Pozicion. Bujak, këtë në pozicion. E dhe rëzat. Bjerë, i kësizat. Kur tjeni gati, mund fillojmë edhe round i best. E kësizat, të me. Ski nevojnë jam shumë syzat. Bon to kujdes. Nëse hum kët loj na del problem të gjithmonë. Bravo mirë. 15 pikët e radhës për ekipin Zhongler. Bravo! Duar trokitje ju lutem për të luftë të vërtet me jashtëk. Moje bujar. Loja lufta me jashtëk. Si duket i futin e gjumë edhe fituesit, kjo loj i ka 15 pik, ta shojmë rezultatin. E për gjithshëm, rezultati është 50 me 10! Bravo! 50 me 10! Pongin e këtë fitu! Aktore Zhongler, deri në tani, po të regojnë një guxim të madh, një luftë shumë e bukur, kjo i duhet këti show. Titore. Granit, kemi loja në vazhdim, edhe loja tjera mund t'kem pik, ndosht atel ndo një loj që... Pak. A keni ndo një koment për këtë loj, Dardan? Kjo kondë pritë, loj e but. Loj e but, jasë. Titore e edhe, bam jashtak, bam tok. Bam jashtak, bam tok, njo, dë. Strategia ke, urt e but. Edhe unë jam dakord me kohë 2-1 tira erë. A dy veta më do që të posha. Dy veta më njo, po bërë. Dovis me organ. Me të shumën e po në tuk. Leta shojmë se qëfar sfide i pret këto ekipe. Top. Në mesin e fushës vendoset topi i basketbolit dhe dy garuesit duhet të agodasin atëm me topat të tenisit për të ashtyër topin e basketbolit deri te vija e bardh e pjesës së kundërshtarit.
Ai cili kalon vijën e bardh e fiton lojën. Kjo garë ka gjithsej 3 lojë. Loja ka 5 pikë. Shikues të dashur, para se të startojmë me lojën e radhës, letë shkëputemi për një qas momente publiciteti, që ndroni ato ku jeni, ne kthejmë pas pak në lojën top top. Themi nga një shkëputje shkurt e marketingut, të gjithë ju që sa po jeni kyqur në ekranet e supersides, ju njoftoj që sonte me ne janë dy ekipe, ekipi i aktorve Lshon Ler dhe ekipi i aktorve Di Kendi. Dërsa fitus deri me tani është ekipi i aktorve Lshon Ler. Loja në vazhdim është top-top. Le ta shohim se cili nga Dardani nga ekipi Lshon Ler do të luaj dhe Arianiti. Atër, Hadama në pozicionet e fushës. Unë t'jep topat. Ka përdo me ti... Gjithset kjo loj i ka 3 raunde. Mosh i gjepat. Dilqat, ja? Jo, jo, mrena visti. Brenda nuk jeni drejt futeni. Jo, jo, brenda, jo. Jo, brenda... Arjani e dofë. Do shme dofë me Imran. Kur t'jeni gati... Jo, jo. Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Bravo. Ka filluar loja me një pika parë për Dardanin. Me një pika parë të vendosa topin në mesin e fushës, raundi i parë për ekipin Lshon Ler. E ai në Real Madridin na. Kur jeni gati? Shohim se ju jep sinjal. Kush do t'a fitoj raundin e dytë? Gjuj, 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 Dardan! A do t'jetë Dardani apo Arianiti me njëre? Dardani është shumë më i sakt për momentin, edhe pse Arianiti ka kaluar mesin e fushës. Bravo! Do t'jenë të kujtesëm këta gjithë mozra që të mos e shpenzojnë tërë energjin. Mos gjuj, va, Dardan! Dardani e godet edhe njerë topin e ndalj me gjitha të Arianiti. Arianit! Dhe arrin që t'a këtheja të mesin e fushës. Ndrohem, Po, Dardan, le topa ta. Dro, tani ekipi i Vikendit dhe shikojnë i Graniti. Gjojë, gjojë, topin shumë afër që ta barajnë në tatë i Graniti. Dhe ka galuar topi vijen. Një me një, para zotë rezultati. Nëshin topin. Dhe randi i fundit. Final. Granit. Randi edhe vendimtor për këtë loj, për qëndrim. Deri sa t'ju jepi sinjal, mos fillan lojen. Si duket Graniti e do këtë vitore. Pujari dhe Graniti. Ojo me zvjeti topin. E qëllon topin Graniti, shumë afer që të e fitoj edhe pikën e dytë për ekipin e ti. Duhet të koncentrot maksimalisht. E godet topin, e godet edhe njerë dhe ka fituar. E fiton të sfit Graniti shumë më shpejt se sa që me duham. 2-1 për ekipin e Vikendit që i fiton 5 pikët e radhës. Bravo, e, bravo, bravo. 5 pika? Bravo, bravo, 5 pikë, bravo. Ja, Veli, muja, gjuje kënej. Gjithë se fitore është fitore, 5 pikë, por janë të nevojshme. Dime, dime. Bravo, e, 5 pikë i kanë fituar. Dardan ishe shumë ofër, por... Ki duar shumë drejtë. Më interesant lojene. Farës dhe la dhura, baj. Sa i radhe Graniti i soli pik ekipit të vetë, le ta shojmë edhe rezultatin. 50 me 15. Ne, Runo, e, 50-15 jena. Keni kujdes, përna pa azoj. Për ekipin qonë në. 50-15, kem kujdes, ha? E. Qëta që një farë? Êshtë një farë, një farë. Veste dim. Një farë, një farë. Për rezultatin për afrët. Rastësisht, në qovë se e fitoni veturin jo. Ale e di për mas. Granitit pak të në talozis në një. Vesh me vëzit. Vesh me vëzit. Ja, ja. Me naf t'ju vina t'oni. Ko drejt t'ju për para një. Pra të dashu shikus, le ta shohim në vazhdim se qëfar sfide po i përret këto dy ekipe, edhe pse rezultati nuk është shumë i përafert, por ndoshta dhe në një loj. Së në një shumë, të rëthë pas. Do një loj që do t'i ketë 30 pik, ose me shumë për fitore. Ta shohim cila është loja në vazhdim. Penalti nga litari. Garuesi është i varur në një litar dhe shoqëruesi i tij duhet ta luhasë që ta godas topin me këmbë për të shënuar gol.
ndërsa portieri është nga ekipi kundërshtar, gjithashtu i varur në litar, derisa dy shoqëruesit e tij e orientojnë për ta pritur topin. Koha është e limituar në 2 minuta. Fiton ekipi që shënon më shumë gola. Kjo lojë vlen 10 pikë. Pra, kjo është ajo loja qysh në fillim që ju prezentova, loja penalti nga litari, gjithçka është gati. Është një lojë shumë e bukur, nga ekipi Lshon Ler Bujari është në litar, i cili do të shutoj penalti, ndërsa Graniti është portieri i ekipit të Vikendit. Në qovë se jeni gati, mund të fillon edhe countdowni. Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Nisin 2 minuta për ekipin Lshon Ler. Gjuajtja e parë që ndalet nga Graniti, cili me lehtësi është duke ndalur këtë goditje të Bujarit, që duhet të jetë më i saktë, shikojeni këtë goditje. Megjithatë, Graniti e pret prapë. Edhe njerë gjuan Bujari që po merë hovë në ajrë. Shikojni edhe këto goditje dhe goli prapë për Bujarin. Edhe një tentim nga Bujari, shumë ofër. 1 minutë e 30 sekundat e në fund. Edhe njerë gjuan jashtë portës Bujari. Edhe një goditje dhe gol. Goli dytë për ekipin Lshon Ler. Edhe njerë gjuan ka pritur Graniti, po e afruemi 1 minutë e 10 sekundave. Edhe njerë pret. Portieri njërë, Graniti. A ka në këshyre për ka po shkanë? Minuta e fundit shumë afër, edhe njerë gjuan Bujari, vetëm 2 gola të rithani. Publiku, ku jeni publiku? Minuta e fundit për Bujarin. Duhet jetë më i vëmendshëm Bujari në tentimet e tija. Dardani duhet t'i ndihmoj. Ja, dhe njerë gjuan pikërisht e unë vjetopi 40 sekonda për ekipin Lshon Ler që të shënoj. Gjuan dhe njerë dhe shtylla e ka ndarën të goditje 30 sekondat e fundit. Graniti po tregot shumë i mirë në pritjen e topa, edhe një tentimi huqur nga Bujari. 18 sekundat erë në fund. Qojë ma do të arritu shënoj edhe njerë. Po afromi të 10 sekundat e fundit. Edhe një gol. 9, 8, 7, 6. Tre gola për ekipin Lshon Ler. Një loj shumë e bukur, shumë bukur Bujar. Çështjen e sigurisë e keni 100% të sigur. Pa Marketi është raj që për kujdeset për këtë loj. Hajde Miros. Miros, gati është. Gjithka është gati. Graniti është gati. Agani gati. Skiftera je gati. Gjithësësi. Publiku është gati. Letë filloj gara. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Fillojnë edhe 2 minutat e ekipit Vikendi. Gjuan për herë të parë. Bra, Agan. Graniti duhet të shënoj 3 herë ose më shumë. Dardan. Duhet jetë më i saktë. Graniti për këtë duhet t'i ndihmoj Arianiti nga prapa. Arianit. Gjuan edhe njerë ka pritur Agani në portën e ekipit Lshon Ler, shumë afër golit të parë. 1 minutë e 35 sekunda. Goli i parë për ekipin e Vikendit. 1 minutë e gjysmë më tërë në fund. Edhe ty herë duhet të shënoj për ta barazuar rezultatin. Edhe ty herë për Granitin. Arianit drejt. Blerta duhet t'ja vendos topat nga ana e djathtë. Le Arianit. 1 minutë e 15, gjuan edhe njerë dhe ka pritur Agani. 3 me 1 dhe ritani. David de Gea. Po ja afrohemi minutës e fundit. Gianluigi Buffon. O bërët. Po e pengojnë topat minuta e fundit për Granitin që duhet t'i shënoj edhe 2 gola së paku. Shumë afër për të e shënuar dhe golën e dytë. Ja dhe një tentim dhe golë. 3 me 2 për ekipin Lshon Ler, dhe 3 me 3. Para zotë rezultati, 40 sekundat e në fund, edhe një golin e vojitet ekipit Vikendi. Levezni, levezni, levezni.
Graniti duhet të shënoj edhe një herë. Publiku, ku jemi publiku? 30 sekundat e fundit quhen edhe një herë dhe ka pritur. Agoni pret. Aranit. 20 sekunda, gjuar edhe njerë, ka pritur. 18 sekundat e fundit, edhe disa tentime kanë mbetur për granitin që të shënoj. 10, 9, 8, 7! Njerëta! Orko! Yes! Amater! Njëllë është shumë e bukur rezultati i barabar. 3-3. Duhet të ndajmë pikt për dy ekipet. Granit, shumë bukur, shumë bukur. Kjo pik, kjo loj, do me thonë, me që me të mbaras, le të ndajmë pikt. 5-5. 5-5. Ta shohim se qëfar sfide na pret në radhë, dy ekipet le të pushojmë pak deri sa të shohim se cila është loja e radhës. Vozitja. Njëri nga garuesit duhet të vozisë në për një shteg të vështirë me shumë kthesa. Gara zgjat nga starti deri në fund të shtegut dhe nga aty garuesit duhet të kthehen përsëri në pikën startuese. Koha nuk është e limituar. Gara në fiton ekipi më i shpejt. Kjo loj ka 15 pik. Pra loja në vazhdim është ngasja. Ngasja me motor, por para se të fillojmë lojen të dashur shikus, të gjithë ju mund të bëni pjesë e kësaj sfide, natyrisht edhe shoqëria civile mund të jetë pjesë e kësaj gare, jo vetëm fytyrat publike, edhe pse kemi nisur këtë emision kështu, mirë po nuk do të thotë që në këtë garë, në këtë kampionat do të jenë vetëm fytyrat publike. Pra, aplikoni, dërgoni CV-t, fotografit, bëjeni ekipin, mundësisht jepni edhe ide për kundërshtarin, ekipin kundërshtar, kën, për shembull, kishit pas dëshirë ta keni dhe dërgoni CV-t, ne ju presim, gara është e hapër për të gjithë ju. Ndërsa në lojen e tanishme, kush do tjetë Agoni i pari nga ekipi Lxon Lerë. Shkojmë deri te motori, Agoni. Agan duhet t'i bësh dy gjira, ai i cili i pari, ai i cili më shpejt arrin deri te starti, e fiton edhe garen. Agan, je gati, gjithçka në rregull, lërë, presim. Loja po fillon. Kaptonin e prek dhe flamurin 5, dhe mund të startoj. 4, 3, 2, 1. Loja starton. Është nisur Agani në rrethin e partë, shohim se çfarë kohë do të arrijë. Po e shihni se ka edhe disa pengesa që duhet i ka përcej Agani, arrin që të ka përcej klesën e dytë. Mirë, po duhet të kthehet prapa, pasi që ka probleme diçka. Shon lërë, do shtymëre, shon lërë. Me klasjen e politit, Agani duhet të arrinjës sërish. Ado Agan! Ndizet sërish Formula 1 e Aganit. Publiku, ku jeni publiku? Ado Agani! Në të shirojnë pak sukses Aganit që po arrinë të pengjesa e partani, të cilën e kalion pa problem. Ja, dhe njëra prej klesave më të vështira, pa problem për Aganin, qojem. Edhe një Agan, edhe një! Me qëfar kohet do të hy në cak, 48 sekunda, gjiroja e par. Qojem në rrethin e dytës, duhet tjetë më i shpejt Agani, duhet tjetë i kujdeshëm në këtë kthes. Më par, pati probleme, sërish ka probleme Agani për të... E ka përqyër këtë kthes, jetë, jetë. Duhet të ndezë sërish veturën. Motorin, 71 sekunda, apo 1 minute, 2-13 sekunda. Koha veç po kalon për Agonin. Që tani... Po ja afrohet pengesës e parë. Shohim çfarë do të bëjnë kthesën më të vështirë para cakut. Publiku një përkraje për Agonin. 1 minute, 35 sekunda, 1 minute, 37 sekunda.
për ekipin Shonë në Lerë. Agani përfundoj lojen. Pati pak probleme edhe me motorin. Jo. Gjithsesi, ta presim tash nga ekipi i Vikendit. Nga ekipi i Vikendit është Arianiti. Arianiti duhet jetë më i shpejt se 1 minutë 37 sekunda nëse të shiron të fitoj pikë. Po. Arianiti ka qenë në gjumë gjatë tërë kësaj sfide të sontme. Gati jem, ta presim edhe. Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Çdo gjë është gati për Arianitin që niset drejt kthesës së parë. Sigurisht e ka më të lehtë pasi që ka parë Aganin në kthesën e dytë që pati probleme, kështu që duhet të jetë më i kujdesshëm me ai që të mos i dalet. Megjithatë, ka nevojë që të kthehet pak prapë Arianiti. Dhe... Hajde kom, hajde! Bojmë një stop total, 22 sekunda deri tani për Arianitin që dal nga dal po i afrohet pengesës së parë. Nisë drejt pengesës së parë Arianiti, ka probleme me kasht momentalisht. Hajde, aga në rime. Edhe njerë du të kthejt prapa 45 sekunda për Arianitin. Ju thash, Arianiti sonte në gjumë. Gjatë tërë super sfidës. Arianit, vesim gaz, moj e luq. Mos e në shumë derë. Adë urime, urime. Gaz. Gaz, Arianit, gaz. Edhe publiku duhet je pa kurajo Arianitit, pasi që... Po ka probleme, jam në fund. Arianiti. Po e kalon pengesën Arianiti. Dal nga dal. E kalon edhe kthesën e tretë, shumë afër cakut. Për një kohë prej 1 minut e 27 sekundave. Largë është për ta kapërcyer Aganin Arianiti, megjithatë, çojmë se çfarë kohë do të ketë. Tani ka vëcen këtë kthes shumë më mirë, me gjithatë për sëri ka është problematik. Gaz, gaz! Edhe më tej probleme për Arianitin. Po i afrohemi 2 minutave ko. Publiko një duar të rokitje për Arianitin. Kalot për ngeza e parë, Arianiti. Tani afrohet cakut, shohem se çfarë kohë do të ketë. Arianiti, ekipit Vikendi, 1 minut, 2 minuta e 10 sekunda. Ko shumë, shumë e dobet. Me gjithë atë, si shta dhe nisi me rëndësi është të marim pjesë në këtë lojë, në këtë super speed. Kush ka fitu? Bravo, Arianit! Pikët me gjithë atë shkojnë të ekipin Xholler. Bravo. Këtë ekipin kënë? Fitoria e kësoj gares i takon, skyfter. Ekipit Xholler. Xholler. Arritëm edhe në fundin e kësoj loje, sante ishte një atmosferë, një atmosferë e duelit, një atmosferë e gares. Për fatë keqë nuk kemi dy fitus, fitus i kësoj mbrëmje është ekipi aktorve Lëshon të pestë. Dërsa ekipit Vikendi i dëshirojmë fitore në sfidat e tjera, kjo ishte mbrëmja jonë. Kjo është super sfida, të dashur shikues. Shihem përsëri deri javën e tjetër, natën e mirë. Vazhdo drejt, Granit. Si kur ti shakonu në i pori dhe të flesja... Halil Matos. Jo, jo. Hajde. Orhan Kerkezi.